Drama Arturo Uy vjen si premierë këtë fundjavë në skenën e teatrit eksperimental Kujtim Spahi I Vogli në kryeqytet. Një vepër e shkruar nga Bertolt Brecht, që dhe pas shumë vitesh vjen më afër se kur me realitetin. Regjizori në shfaqje Skiço Londo, Arturo Uy, me mesazhet që përcjell do t'i flasë çdo kujt. Shfaqja jon përkon shumë me realitetin, me dhunën në rrugë, me korrupsionin, me vjedhjen, me drejtsinë e gjunjëzuar. Por ndryshe nga ambienti social edhe politik në vend, ne e kemi drejtuar optikën tonë tek ajo çka e shtyn këtë realitet që tjetë I tillë. Është një shfaqje e cila është e ndërtuar mbi heshtjen e njerëzve të dëshpëruar. Regjizori Skiço Londo I premton publikut një shfaqje tërësisht eksperimentale, por që në vepër ka depërtuar brenda njerëzit. Kemi tentuar të bëjmë një shfaqje thellësisht eksperimentale, eksperiment me kastin e aktorëve, me skenografinë e Zotit Çala, eksperiment me kostumet e Sofijës, e cila është bërë pjesë e jona tashmë. Kostume të cilat I vendosin personazhe pa gjini, pa seks, hermafrodit. Ne kemi zhytur optikën matan fasadës, matan veshjes. Arturo Uy vjen në skenën e teatrit eksperimental Kujtim Spahi I Vogli nga data 4 prill në orën 20.